spettator. Anche il discorso del Napoli con quello che è successo, se vi ricordate con il Genova, ci sono dei grandi problemi. Difatti anche il Napoli mi ha chiesto di non convocare giocatori. Non è solo il Napoli, ci sono anche altre nazioni, siamo in contatto ancora adesso, ci sono certi giocatori che non possono venire, le società non li vogliono mandare. Pra, jam në kontakt të vazhdimisht me klubet, është ky problem që ne konsiderohemi si zonat kuqe, apo shkojmë në vende ndryshme dhe është shumë e vështirë për klubet që ti lënë lojtarët të lirë sepse realisht kanë frikë. Unë mund të tregoj rastin e Napolit që më kanë kontaktuar dhe më kanë thënë që të mos e marë Hysajn, për shkak se edhe te Napoli është kjo situata, më shumë lojtarë kanë dalë pozitiv me Covid dhe klubi nuk është i sigurt nëse duhet ta lërë. Më ka kërkuar që të mos e marë lojtarin për këtë ndeshje. Kështu që jemi në një moment shumë vështirë qoftë nga pandemia, qoftë edhe te pjesa që shkojmë në një vend me trazira. E per quanto riguarda il discorso dei giocatori che sono i nostri, diciamo quelli che erano i titolari, c'è da fare una considerazione. Isaia è squalificato, c'è questo problema del fatto della pandemia e il Napoli ha chiesto di non convocarlo. Per quanto riguarda Rossi è infortunato perché ha problemi alla caviglia, pertanto non è in condizione. Cicalecci è uno che attualmente non è ancora in condizione neanche lui. E Ballai lo conosco già e pertanto è rimasto a casa. Anche perché devo dare spazio, se voi avete visto nelle convocazioni, considerando la programmazione della federazione e soprattutto in funzione del 2024 per quanto riguarda l'europeo, io con Duca quando ho firmato diciamo l'impegno verso questa federazione era tutto proiettato nel 2024. È chiaro che non trascuriamo il fatto della possibilità di arrivare alla qualificazione mondiale, non si scarta assolutamente niente, però devo dare spazio, per esempio qua se vedete tipo giocatori come Molla, come Mihai che ha giocato la partita però è considerato un giovane, Kumbulla, c'è Pele, c'è Doka, c'è Ciocai, c'è Selai, c'è Kalaku, Giacomo Vrioni, c'è Armando Broia, Endri Cecchici, sono tutti giocatori che sono sui 20 anni, che fra 4 anni ne avranno 24, e io ho il compito di inserire pian piano in modo da formare una competizione con questi giocatori, formare questa gente per poter arrivare pronti al 2024 per quanto riguarda l'europeo. Allora considerando anche queste possibilità, perché c'è l'amichevole da fare, ci sono altre due partite, adesso vediamo attraverso l'inserimento graduale di questi ragazzi se sono giocatori da poter fare affidamento per un discorso futuro. Però se non li metto alla prova e li tengo solo tutte le volte li ho convocati ma non do la possibilità di giocare loro, non sapremo mai che valore possono avere. Allora, considerando la situazione, considerando il momento, penso che adesso, soprattutto per quanto riguarda l'amichevole in Armenia, sappiamo bene che andiamo nei paesi dove è zona rossa un po' dappertutto, però adesso aspettiamo un momento perché vediamo, anche noi abbiamo fatto le convocazioni, io ho tenuto 29 giocatori, però vediamo quanti arrivano, perché non so quanti possono arrivare. Aspettiamo le partite di oggi e quelle di domani e poi eventualmente lunedì faremo un programma per un discorso anche futuro, per vedere anche l'organico se viene completato. Io spero di averne a disposizione 23-24, perché nella mia idea è quella di portare via 27, anche per dare possibilità su tre partite di far giocare un po' tutti. Atëherë, per sa i përket pyetjes për mungesën e 5 lojtarëve, pra 5 senatorëve, për Hysajn pak a shumë ja thash që është kjo situatë me Covidin te Napoli, kështu që mendova që të Talejash, Roshi është i dëmtuar nga informacione që kam nga stafi mjekësor. Cikalleqi nuk është aktualisht në formën e tij më të mirë, sepse nuk ka luajtur. Balaj në njohë, nuk kam qëfar të shohë tjetër, kështu që vendosa ta lënë shtëpi për këtë ndeshje.
Ka qenë projekt i federatës në momentin që kanë firmosur me presidentin Duka, pra që ne ndërtojmë një skuadër që të synojmë 2024. Sigurisht palën më njanë edhe këto eliminatore pra Nations League, por sigurisht projekti final ishte për ndërtuar një skuadër kompetitive dhe dinjitoze për 2024. Kam menduar të jap hapësirë lojtarëve të ri, pra kam marr lojtarë si Memolla, Doka, Çokaj, Selahi, Kallaku, Çekiçi e tjerë, cilët janë pak a shumë 20 vjeç dhe pas 4 vitesh do jenë më të pjekur. Sigurisht disa prej tyre unë kam marrë dhe në ndeshjet e kaluara, por nuk është se janë aktivizuar. Në momentin që unë nuk i aktivizoj është e kot, pra që ti marrë, ti thrasë dhe ti lënë stol. Kështu që mendova që është një moment i mirë për ti marrë dhe për ti ngrenuar gradualisht në skuadër dhe për ti provuar. Sigurisht Armenia është aktualisht një vend që ka problematikat e saj, është një zonë kuqe, por problemi im aktual është për të parë se cilët lojtarë do mund të vinë, do jenë të disponibël për këto dy ndeshje. Do përpiqemi të kemi të paktën 23-24 lojtarë, por unë do doja të kisha 27 lojtarë për këto dy ndeshje. Do presim edhe fundjavën për të parë se kush do luajë, pra si do luajë, si do shkojnë situata, dhe shpresojmë që deri të hënën të kemi një panoramë të qartë për grupin. Edhe tu thotë çan. Atëherë, nisë në ndeshjen me Lituaninë, në ndoshta humbëm atë shansin për të bërë një gabim në ndeshjen e grupit. Jeni skuadër pretendente ende kryesore e grupit dhe jam ankora. Jemi në një fazë sa lejon me gabimet, duke di se si e shet të si shet do të ndeshë zyrtare se çfarë lojë atje. Fazë do vendon që kemi të më di più errori e come vede le due partite di Nations League. No, questa partita con la Lituania chiaramente è stato un scivolone, però vorrei sottolineare anche il problema che c'è sempre stato, non è questa la prima volta, perché abbiamo visto anche con l'Andorra quando è una costante che succede sempre. Quando si vince una partita sembra che la partita dopo sia molto facile. Non ci sono partite facili, bisogna affrontarle tutte con lo spirito giusto, con la compattività, con l'attenzione, con la concentrazione. Le squadre oramai sono quasi tutte organizzate, non c'è niente da fare, non ci sono più delle squadre materasso. Se tu l'affronti nella maniera giusta, chiaramente con i valori che abbiamo potremmo avere dei vantaggi, però se tu le affronti in una maniera non adeguata è chiaro che puoi avere le difficoltà come abbiamo avuto con la Lituania. Però partiamo da zero, perché siamo tutti nello stesso punteggio, pertanto non hai compromesso niente. Chiaro, se vincevi con la Lituania avevi sicuramente dei vantaggi, però siamo alla pari, partiamo tutti alla pari, perché abbiamo tutti 3 punti, di conseguenza è un girone che è aperto a qualsiasi situazione e noi ce la giocheremo fino in fondo. Pra, e kam thënë që përndeshje me Lituaninë që ishte një zhgënjim, është i problem që unë has gjithmonë me kombëtarën në aspektin psikologjik. Kur fiton një ndeshje, mendon se edhe ndeshja e ardhshme do të jetë e lehtë, edhe gjithmonë pësëm zhgënjime. Duhet përqendrohemi, kam thënë që nuk kam ekipet vogla, gjitha janë të organizuara, duhet përkushtim fushë, duhet fokus. Sa i përket grupit, jemi gjithë në të njëjtat pozitat, 4 skuadrat, nisemi nga zero, kështu që asgjë nuk është e kompromentuar në momentin dhe kemi akoma shanse. Palla forte. Abbiamo una squadra molto giovane. Questo fa tutto più difficile per farli motivare per queste partite importanti. Tutti i giocatori giovani. No, i giocatori giovani, se hanno della qualità, se uno è bravo a 18 anni ed è bravo a 30 anni. Quando uno è bravo. I giovani chiaramente non hanno esperienza, però hanno sicuramente entusiasmo, hanno voglia di giocare e chiaramente l'impegno è sempre massimale, è al 200% quando vengono a far parte della nazionale. Pertanto vedremo di sfruttare anche questo tipo di caratteristica. Se sono giovani sicuramente, noi abbiamo visto col mio gruppo di lavoro che abbiamo fatto un po' la ricerca, abbiamo visto che sono giovani che hanno qualità importanti, sono dei talenti che vanno coltivati, aspettiamo la maturazione, però per maturare hanno bisogno di far parte del nostro gruppo, di lavorare insieme, di giocare possibilmente e da lì trarre delle conclusioni. L'importante è che ci sia umiltà, invece io ho visto in questi giovani qua c'è grande presunzione, sono molto presuntuosi, sono convinti di essere giocatori.
prima di diventare giocatore devi mangiare pane duro, bisogna avere sacrifici. Loro pretendono tutto e subito, non esiste tutto e subito, cioè devi lavorare, lavorare con umiltà, migliorare. Allora questa cosa qui bisogna che, se qualcuno alza le orecchie e il naso, bisogna che si calmi un pochettino, perché per diventare giocatore ci vuole tanta strada, ma tanta strada e tanti sacrifici. E io spero di trovare in questo gruppo di giovani grande umiltà e predisposizione al sacrificio e accettare anche le scelte, se vogliamo diventare forti come federazione e come squadra. Come sempre. Pra janë një grup lojtarësh të ri, sigurisht ai që është talent që në moshën 18 vjeç kuptohet që do ketë gjithmonë një paraqitje maksimale edhe kur të jetë në moshën 30 vjeçare. Nuk kanë eksperiencë, po sigurisht kjo është e vërtetë, por unë shoh entuziazmin dhe i kërkoj të impenjohen maksimalisht. Duhet ta shfrytëzojmë këtë karakteristikë të këtyre lojtarëve. Janë të ri që duhet kultivohen, duhet piqen, edhe kanë nevojë për hapësira, pra për të luajtur që të shfaqen dhe vlerat e tyre. Duhet të jemi sa më shumë për ulur, duhet për ulësi, pra ka edhe lojtarë që janë edhe mendjemdhej dhe mendojnë që gjërat mund të arrijen shpejt e shpejt brenda një kohë shumë shkurtër, por kjo nuk është e vërtetë. Duhet sakrificë dhe duhet të jenë të qetë dhe të kenë të shfaqen sa më shumë për ulësi dhe të pranojnë zgjedhjet e trajnerit, pra edhe kur luajnë të jenë të kënaqur, por edhe kur mos luajnë të pranojnë të gjitha zgjedhjet e stafit teknik. Në dy ndeshjet e kaluara kontarja bëri një figurë shumë me Bielorusin, pastaj një zhgënjim me Lituanin. A rrezikojmë sërish të ndodhin paraqitje të tilla kontroverse dhe me sa pikë do të jetë i kënaqur reja në këto dy takime? Quante che pretendi nel due prossime partite, quanti punti pretendi? Noi è chiaro che quando affrontiamo le gare sono sempre quelle che bisogna cercare di avere il massimo risultato possibile, però adesso non possiamo sapere in che condizione siamo noi, in che condizione siamo l'altra squadra. Noi con la Lituania abbiamo visto, anche dal punto di vista fisico, abbiamo avuto qualche difficoltà, noi abbiamo giocato male contro la Lituania chiaramente e abbiamo perso una partita diciamo malamente. Si poteva anche pareggiare quella gara lì se non veniva fuori quella. Noi abbiamo perso, al di là della Francia, da quando sono qui, due partite con la Turchia, una con la Turchia e una con la Lituania, per due errori individuali, cioè errori proprio infortuni, chiamiamolo così, perché altrimenti avremmo avuto sicuramente non staremo, perché a perdere contro la Lituania, che erano 20 partite che non vinceva, è venuta proprio qui, è venuta a vincere, insomma, no? E siamo sicuramente superiori alla Lituania, però non l'abbiamo fatto vedere. Quello che dicevo prima, anche dopo le vittorie bisogna mantenere la stessa umiltà. La vittoria dovrebbe essere una cosa talmente normale, e mica esaltarsi oltre misura, essere pronti per l'altra competizione. Ed è chiaro, queste sono partite importanti per noi, perché sono due gare fuori casa, col Kazakistan, con la Lituania, e bisogna fare il massimo risultato possibile. Non posso dire quanti punti, e chiaramente non bisogna perdere, sicuramente, perché poi abbiamo le altre partite, le abbiamo in casa nelle ultime due partite. Noi bisogna mantenere, diciamo, più o meno le stesse distanze, non compromettere tutto il girone. Noi bisogna andare lì, giocare, possibilmente vincere una e non perdere l'altra. Quella sarebbe, diciamo, l'ottimale. Però l'importante è fare le partite di grande intensità. Questo mi interessa. Pra, unë dua të marrë sigurisht maksimumin në çdo ndeshje. Nuk e di gjendjen e ekipit dhe kundërshtare pranë detaje, se si janë aktualisht. Përsa e përket ndeshjes me Lituaninë, okay, ne humbëm, por humbëm në mënyrën më të keqe të mundshme, pra duke bërë një paraqitje shumë të keqe. Por më duhet të theksoj se për te humbjes me Francën, ne kemi pësuar dy humbje të tilla me Turqinë dhe Lituaninë, të cilat kanë ardhur për shkak të gabimeve tona.
luetëm ndaj Lituanisë, e cila kishte 20 ndeshje pa fitore dhe humbëm për një gabim tonin, edhe pse ishim superior, por nuk e treguam për asnjë moment në fushë. Kthehem prapë tek ajo që thash në fillim, pas çdo fitore duhet të jemi të qetë, duhet të rrimë me këmbë tokë dhe të përgatitemi më një herë për ndeshjen tjetër, të mos përfshihemi nga entuziazmi. Për sa i përket dy ndeshjeve të ardhshme, sigurisht do doja, është e vështirë të them që sa pikë mund të marr apo të bëj një parashikim të qartë, por sikur të fitonim një dhe të mos humbisim tjetrën, do të isha shumë i kënaqur dhe është e rëndësishme që të ruajmë pozicionin në grup dhe të jemi gjithmonë në lojë për vendin e parë. Mirë dita, Minister. A kanë ndryshuar objektivat e Shqipërisë se përpara fillimit të këtyre eliminatoreve ne ishim objektivi ishte vendi i parë. Tani dëgjova pak më parë që ju flisni për vitin 2024. Kjo është e para dhe e dyta. Është shumë mirë që provojnë këto të rinj patjetër si Kallaku e tjerë. Pa ka ardhur momenti që dhe Shqipëria të ketë një 11 tip, siç e ka çdo vend, ne dimë 11 tip të Francës, të Gjermanisë, të Anglisë. Po 11-ën e Shqipërisë tip nuk po e marrin vesh kur prej vitesh. Ikin njerëz, vinë njerëz. A do të jetë ka ardhur momenti i tillë? Faleminderit. Questo è il momento per fare un 11 fisso. No, io l'11 fisso l'avevo già deciso. È solo in questo momento qui che non ho deciso, dato i problemi che ci sono, perché c'era anche il discorso di Camberi da inserire, l'altra volta non è venuto perché la Federazione Svizzera aveva chiuso le cose, non so neanche se verrà. È chiaro che posso avere qualche alternativa, io devo provare 2 o 3 giocatori, però gli 11, i 12 fissi hanno sempre giocato in tutte le partite e anche in questa non è che cambierò molto tra la Lituania e la Bielorussia, però ho inserito dei giovani per l'amichevole. Allora devo vedere, poi se qualche giovane mi farà vedere mercoledì quando giochiamo in Armenia qualche qualità, qualcosa, lo inserirò anche nelle altre 2 partite, però gli 11, 12, 13 fissi sono più o meno quelli, non è che cambio molto, però in queste gare qui devo anche valutare questa situazione. Io ho sempre avuto gli 11 fissi, o no? Ho cambiato forse qualche difensore tra Veseli e Mihai. Poi per il resto Gin Sipti è sempre giocato, Dermaco è sempre giocato, adesso c'è l'inserimento di Kumbulla che devo vedere com'è, come non è. Cioè pian piano potrò fare 1, 2 o 3 scelte eventualmente inserendo ai titolari che ho già in mente. Non è che cambio molto. Normalisht ne kemi pasur një 11 fikse, por për shkak të situatës që është krijuar kohët e fundit, sigurisht që kanë pas vështirë pra të kemi boshtin e plot të skuadrës. Dë doja të përfshija dhe Kamberin, por duke qenë se nuk patë mundësi ta kishim ndeshjen e fundit, kam shumë dëshirë ta shohë në fushë dhe ta provoj. Sigurisht kam bërë disa ndryshime her pas here, nuk është se kam bërë ndryshime të mëdha nga formacioni titullar, 2-3 lojtar. Kam marrë sigurisht të ri, por i kam marrë edhe për miqësore. Nëse ata do të bëjnë një paraqitje shumë të mirë në ndeshjen miqësore, atëherë sigurisht unë mund t'i fus në fushë edhe për 2 ndeshjet e tjera, pra duhet më bindin që të mund të luajnë edhe ndeshjet e tjera. Por e kam 11 fikse, kam bërë pak ndryshime me përshtin të Veselit, Mihajt që kanë bërë një çfarë rotacioni, por duhet të jam kurioz të shoh edhe kumbullën në fushë dhe ta kem të rradh që ta provoj. No, secondo lei la formazione la conosce più o meno, no? Quella che ha giocato sempre in tutto quel periodo quando sono qua, non è che sia cambiata molto, no? Perché davanti Manai c'era, una volta c'era Cicalesci, una volta Balai, una volta potrebbe venire fuori Broia. Adesso c'è anche Vrione che si sta proponendo bene, che ha recuperato, pertanto devo valutare anche questo. Poi per il resto sono quelli, perché Giasulla ha sempre giocato, Bare ha sempre giocato, Abrassi ha sempre giocato, c'era Memusai ma non sta bene perché si è fatto delle infiltrazioni, ha dei problemi. Di dietro i 3 sono forti tutti, insomma chi scelgo, la fase difensiva più o meno siamo tutti ad un ottimo valore, pertanto non è che cambio molto, cambierò 1 o 2 giocatori quando giochiamo 2 partite, perché la linea è già tracciata. Poi è chiaro che devo valutare anche nel 2024 la possibilità di inserire qualcuno di questi giovani. Mi pare. È corretto quello che dico? Ok?
Pra është njëjti formacion, paka shumë nuk ka shumë ndryshime, janë lojtarë si Manet, si Kalleshi, që kanë luajtur vazhdimisht dhe kanë bërë një farë rotacione në Sulm. Pastaj kemi edhe Brojën dhe Vrionin, cilët kanë paraqitur shumë mirë dhe nduken në formë mirë, kështu që mendova ti jap mundësi që ti provojmë. Ndërsa për pjesën tjetër është paka shumë pra e njëjta panoramë. Me Mushaj ka pasur probleme fizike dhe duhet mungoj. Por përsa i përket mbrojtjes, shoh një grup të mirë dhe që ka vlera. Por, si që thash, duhet të vlerësoj edhe pjesën e projektit e së ardhmes për 2024, në kështu që e kam të nevojshme të provoj shumë letarë të ri. E cambiato l'obiettivo dell'Albania? No, beh, ho detto prima, partiamo da zero, i nastri di partenza sono tutti uguali, poi vediamo, se siamo più bravi vinceremo il girone, se eventualmente qualche altra squadra ci metterà sotto, pazienza, non è che si può fare diversamente, anche perché noi rispetto a loro, che stanno giocando già più di noi, non so neanche in che condizioni mi arrivano. Per esempio ci sono giocatori tipo Bare, tipo altri che hanno fatto i trasferimenti, ultimamente non hanno neanche giocato, ci sono 4, 5, 6 giocatori che hanno fatto i trasferimenti, mi sembra che siano una decina di giocatori che hanno cambiato società, c'è il momento della trattativa, io spero che finisca adesso, cos'è lunedì, che è finito sto mercato, almeno sappiamo, non dovrebbero esserci altri problemi, l'unico è Manai che ha ancora qualche problema, non so se resta al Barcellona, c'ha 4-5 opportunità di cambiare, però non lo posso sapere, anche questo non è che sta giocando, non sono giocatori che vengono qui che hanno già fatto 5, 6, 7 partite di fila, sono tutti giocatori che in questo momento qui non sono in condizione e io per forza di cose devo buttare dentro qualche giovane. Stiamo vivendo un momento particolare, non è facile per le nazionali, soprattutto nostra, almeno che sono tutti giocatori sparsi per il mondo, non è che giocano in una nazione dove, come l'Italia, sono tutti che giocano lì, ha fatto 32 e ce li ha tutti a disposizione, perché sono tutti giocatori che stanno giocando, diventa facile, però qui è un po' difficile a scegliere quali che in più e che in condizione, considerando la Bielorussia, la Lituania e il Kazakistan che stanno giocando già il campionato, sono già un po' più avanti loro come condizione. No? Atëherë, përsa i përket objektivave, e thash që nuk ka ndryshuar, ne jemi po në ndërtat pozita, nisemi nga zero, kemi gjithë pikë të barabarta në grup, kështu që gjithçka nis nga e para. Nëse sigurisht bëjmë një paraqitje të mirë, do të mundohemi të marrim maksimumin, nëse nuk ja dalim dot, pastaj shohim përpara, por problemi i madh është gjendja e lojtarëve, të cilët mezi presti shoh. Janë pothuajse një gati 10 lojtarë të cilët mund ndryshojnë skuadër gjatë mercatos, unë presi që të mbyllet mercato dhe të kemi një panoramë qartë se ku do shkojnë lojtarë dhe pastaj do të dim ndoshta më qetë, por kemi pra siç e thash Barën dhe disa lojtarë cilët kanë lëvizur dhe për fat keq nuk është se kanë luajtur. Pra nuk e di fare se në çfarë formë fizike janë sepse nuk kanë bërë ndeshjen. E njëjta situatë është me Manajin, i cili pret të lëvizë të transferohet sa më shpejt, por edhe ai nuk ka luajtur. Kështu që është një moment i veçantë, i vështirë, sidomos për kombëtarët, se i kemi lojtarët të shpërndarë në të gjitha vendet, nuk kemi për shembull si Italia që i ka të gjithë lojtarët aty dhe nuk ka probleme të tilla, ne kemi të shpërndarë për vende ndryshme, një pjesë e tyre nuk është se e kanë luajtur dhe mund mos jenë në formë, ndërkohë që ne përballemi me skuadra jemi përballë me Lituaninë, apo tani kemi Kazakistanin, kemi prapë Lituaninë, cilat janë skuadra që nuk kanë një problem të tillë me lojtarët e tyre, janë lojtarë që luajnë rregullisht nëpër kampionatet e tyre, janë në formë të mirë dhe janë krejt ndryshe nga ne, kështu që Gjazhula ha cambiato Bare ha cambiato, gli unici sono i portieri nostri che non hanno, poi per il resto sono tutti sul mercato, l'unico è Abrashi che è rimasto, poi il resto sono tutti che girano, il Cica ha cambiato e non si è allenato nell'ultimo periodo, Manaia, non c'è nessuno del gruppo di quello che stava giocando, Dermacco adesso forse va, non so se va a Lecce o meno, ma perché lì non sta giocando e sono tutti, Kumbulla ha cambiato la società adesso, ma per dire, no? Sono tutti in un momento particolare, cioè la testa è probabilmente non è solo ed esclusivamente nel gioco, la testa è magari vivono altre situazioni che non possono avere un rendimento al 100%, no? Allora devo anche trovare delle soluzioni alternative.
Pra në vazhdim të asaj përgjigjes, Gjasula e njëta gjë, vetëm portierët edhe Gjasula kanë ndryshuar skuadrën. Il resto hanno cambiato tutti, cioè sono tutti che hanno cambiato nell'ultimo periodo, insomma. Pra pothuajse të gjithë lojtarët që kanë ndryshuar skuadrën dhe kanë ndryshuar vetëm gjatë kësaj merkatore. Për vetëm portierët nuk është se nuk kanë lëvizur, kurse të gjithë lojtarët e tjerë pothuajse kanë ndryshuar në skuadrë. Kjo është situata e Cikalleshit, i cili ndryshoi skuadrën dhe nuk është në formë të mirë. Edhe po ashtu edhe Dermaku, i cili mund të ndryshoi skuadrën këtë ditë. Kumbulla ka ndryshuar skuadrën dhe është për të parë dhe ky moment i merkatës ndikon te lojtarët sepse nuk përqendrohen nuk janë ndoshta shumë të përqendruar te loja, por te gjërat e tjera që nuk kanë bënë me fushën. Anche Mihai e Veseli hanno cambiato anche loro, no? Edhe Mihai dhe Veseli è andato di là. E Memola è andato lì, cioè per dire, no? Legnani è stato trasferito l'altra settimana, pertanto sono tutti giocatori che hanno vissuto un momento così e noi abbiamo, cioè io personalmente ho difficoltà, no? Per vedere chi è in forma, chi non è in forma, che giocano e non giocano. Questo è il problema, non che non sono validi come giocatori, insomma, no, ecco, anche per chiudere il discorso, io non è che voglio accampare delle scuse, perché quando si perde prima di tutto il mister, che è il primo colpevole, poi tutti insieme, no? Io non è che accampo delle scuse, però effettivamente è un momento difficile per lavorare, molto difficile, anche per trovare i giocatori in condizione. Cercheremo di dare il massimo che possiamo, poi mi renderò conto durante la settimana chi è in condizione di più e chi meno. Parlerò con loro, vediamo un po' cosa hanno fatto, cosa possiamo fare, eccetera, in maniera da trovare una squadra tonica, no? Una squadra bella, robusta, tonica, che abbia la convinzione, che vada in campo e che dia il massimo, no? Dal punto di vista fisico. Questo è un discorso che valuteremo in tutta questa settimana. Pra gjithmonë në vazhdim të kam vështirësi në këtë moment, po jetëm në një moment shumë vështirë. Kam vështirësi sepse lojtarët, siç e thash, nuk janë në formë të duhur, nuk duhet gjej justifikime, nuk ka justifikime kur humbet. Por është një moment shumë i vështirë për të punuar, do përpiqem të ulem me skuadrën, të flas të shoh gjendjen e tyre dhe do përpiqemi të kemi një ekip sa më tonifikuar, sa më të bashkuar për të përballuar si duhet të ndeshje, atë ndeshje. Mister, një shkurtër, kush do të jetë kapiteni juaj në këtë grumbullim, nëse mungon Roshi dhe Hysaj, dhe ju përmendni Cikalleshin që nuk ka luajtur, por në fakt vjen me dy ndeshje dhe sot ka një tjetër me Konjasporin, luajti edhe kundër Beşiktaşit. Në raport me Manajin apo Brojen, që Manaj praktikisht është pa ekip dhe Broja me Vrionin që vetëm sërvitet e Juventus në 23. Mund t'jeni më drejt për drejt pëse mungon Cikalleshin në këtë listë? Dritto perché manca Cikalleshin. L'ho detto prima, il discorso del capitano, quando non c'è Isai c'è Berisha, questo anche se magari o gioca o non gioca resta lui il punto di riferimento, perché Berisha è il vero capitano, in campo quando gioca c'è Isai. Cioè questo l'ho detto già mi sembra quando sono arrivato qua, no? Cioè quando c'è Berisha il capitano è lui, quando non c'è Berisha passa, anche Cikalleshi per esempio è uno che potrebbe essere il capitano perché è quello che più tempo mi dà l'impressione qui nella nazionale, no? Insieme con Berisha, mi pare che siano i due più così, poi la scelta l'hanno fatta anche i giocatori, quando c'è stata la votazione c'è stata la scelta anche di Isai, pertanto bisogna tenere in considerazione anche quello che decide la squadra, qual è il leader che loro si riconoscono, no? Questo è un problema che deve risolvere il mister ma anche la squadra. E il Cica per quanto riguarda la condizione fisica, io l'ho sentito, ho detto che non è che sia proprio al top della condizione, anche se sta giocando, perché l'altra volta ha fatto un tempo più 5 minuti, non è che ha fatto dei 90 minuti, pertanto resta lì e vado avanti con gli altri, insomma. E Cica lo conosco già e so che rendimento mi può dare. Vediamo da qui a novembre quando saremo in condizione, vediamo un po' chi sarà più in condizione e da lì lo convocherò eventualmente. Pra, pse përket kapitenit, dihet që kur mungon Hysaj, kapiteni i skuadrës si është Berisha. Kjo është çështje e zgjidhur, mund të them edhe që Cikalleshin e shoh si një lojtar që mund të jetë një kandidat në të ardhmen sepse ka vite që luan me skuadrën dhe ka ndikim goxha te skuadra dhe në fush. Por gjithsesi për sa i përket pjesës së kapitenit, zgjedhja i takon lojtarëve të cilët e kanë votuar për Hysajin dhe
vendosin ata për liderin e tyre. Për Cikalleshin, pastaj për pjesën e mungesës, unë e thash edhe pak më parë, por po shtoj diçka tjetër, kam folur me të, nuk është në top form, nuk është se ka luajtur 90 minuta, ka luajtur një pjesë dhe pak minuta në ndeshjen e fundit, kështu që patjetër nëse ai vazhdon të aktivizohet rregullisht, patjetër që mund ta konsideroj për ndeshjet e nëntorit. Okej, kjo ishte pyetja e fundit. Ju faleminderit.